Kur një familje në Francë Veriore humbi të dashurën e tyre dhe pa një grua të panjohur në varrim, nuk menduan se do të përballeshin me një situatë pazakontë. Gruaja, rreth të 60-tave, tha se ishte një shoqe e të ndjerës, kështu që ata e lan për t'i bërë nderimet e saj në arkivolin e hapur, ose kështu menduan ata. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Por kur familjarët u kthyen më vonë, të ndjerës i ishin hequr bijuterit, gjerdani, unaza dhe vathët e saj ishin zhdukur, raportojnë mediat franceze. Familia bëri denoncim në polici, e cila hetoi dhe shpejt identifikoi një të dyshuar, një grua që jetonte jo shumë larg shtëpisë së varrimit në qytetin Lievin. Ata e ndaluan atë dhe gjetën bijuterit e humbura në posedim të saj. Por kjo nuk ishte e gjitha. Ata së shpejti ishin në gjendje ta lidhin atë me vjedhjen e një portofoli nga trupi i një burri në të njëjtën shtëpi funerali, më herët në të njëjtën ditë. Kur u kontrollua shtëpia e të dyshuarës, policia gjithashtu gjeti një grumbull njoftimesh të vdekjeve të fundit. Të përfshira në njoftime ishin kodet e hyrjes për antarët e familjes për të hyrë në dhomat individuale, ku preheshin arkivolet e të afërmve të tyre. Thank you.